të gjithve. Sot nisim me ushtrimet e nivelit të 5, sa i takon rezistencës. Përpara se të kryejmë këto ushtrime të rezistencës, këshillohet të kryejmë një nxemje që mund të zgjasë rreth 5 minuta për të zgjuar muskujt, dhe këtë nxemje mund ta gjejmë në episodet paraardhëse. Ushtrimi i parë është kërcim me këmbë dhe duar me hedhje të alternuar. Për ta kryer këtë ushtrim, duhet që të vendosim duart në tokë, të bëjmë një kërcim, mbledhim këmbët dhe hipemi sipër. Nëse ky variant është shumë i vështirë për ju, atëherë mund të kryejmë këtë variant më thjeshtë. Ulim duart në tokë një herë, kalojmë këmbët me ngadalë dhe kërcejmë sipër. Alternuar. Për ta kryer këtë ushtrim, na duhet një shkallë ose një stol ose një terren i ngritur. Ky ushtrim realizohet në këtë mënyrë. Vendosim njërën këmbë sipër stolit apo shkallës. Mundohemi që të ndrojmë këmbët dhe mbasi kemi vendosur balancën, fillojmë edhe e shpejtojmë ritmin. Ushtrimi i tretë është kërcim me të dy gjunjët një herë është lart. Ushtrimi zhvillohet në këtë mënyrë. Nëse ky version është shumë i vështirë për ju, atëherë mund të përdorni një kërcim tjetër pa i thyer gjunjët. Të gjitha ushtrimet që kemi kryer në këtë episod kryen për 30 sekonda në 3 sete me 1 minutë pushim në mes. Nëse duam të arrisim nivelin e vështirësisë për këto ushtrime, atëherë mund të shtojmë tek minuta tek sekondat që bëjmë ushtrimin ose mund të heqim tek sekondat që bëjmë pushimin. Është e këshillueshme që mbas këtyre ushtrimeve të kryet stretching dhe për këtë stretching mund të drejtoheni ushtrimeve të fleksibilitetit në episodet paraardhëse. Shihemi herën tjetër.